Shqiptarët duan dinë vërtetën. Edhe brenda Partisë Demokratike tashmë janë shumë zërat publik që kërkojnë dinë vërtetën. Ne duam dinë si e ka financuar Lulzim Basha fushatën e turpshme të shpifjeve dhe të nxirjes së imazhit të Shqipërisë në institucione, por edhe në media amerikane. Është një dëm tepër i madh që është bërë Shqipërisë dhe shqiptarëve. Por sot është momenti që Lulzim Basha tregoj nga i ka gjetur këto para për të paguar lobimin në Amerikë dhe cilat janë lidhjet e tij me kompaninë ruse. A shërben këto kompani vetëm si lavatrice për pastruar para, apo janë një burimi drejt për drejt financimi për fushatën e Lulzim Bashës? Burimet e erta të këti financimi, ku përfshihen edhe xhepa, oligarkësh rus, janë një arsye e pashmangshme tashmë që Lulzim Basha të procedohet penalisht. Dhe kjo Parti Demokratike e marë peng për ti të ndërshkohet moralisht nga çdo demokrat i ndershëm shqiptar.